Në nxjerrje e këtyre mesazheve, duket sikur është në kundër të Nedës, sepse deri tani Neda thoshte që unë se kam personale me ty, por dalja e këtyre mesazheve sikur e përforcon është që është ajo që po është thoja, pra e personale. vërtetoj që është diçka shumë personale. Neda e ka inat personal dhe në mendimin tim një opinionist i cili ka urrejtje personale ndaj një lojtari, banori të caktuar nuk duhet të jetë më në rolin e opinionistit, sepse nuk jep dot më opinion. Është e pamundur të dali jashtë kornizës, nuk ka dalë, ka 23 prime sot që ajo nuk del dot jashtë pjesës së urrejtjes që ka për Rozanën. Është realisht urrejtje, mënyra se si ajo e trajton. Po, shiko se nuk është vetëm me Rozin, unë kam vënë re edhe me janë dy vajza të tjera. Unë shpesh herë i kam dashur, unë shpesh herë kam anatemuar Zhakun tek Big Brother 2, po ka ardhur fiks koha për të thënë: "Zhaku, ku je, hajde se bëm shaka", se kjo, do më thënë, këtë herë është ka kaluar çdo lloj limiti. Të normalizosh dhunën në mënyrën se si Neda e bën, për mua është skandaloze. Nënë e tre fëmijëve që normalizon dhunën në atë farë feje, vetëm për hir që të sulmoj një X lojtar, për mua është shumë e shëmtuar dhe është skandaloze. Sado që Ledioni, megjithatë, ja tha prime që kaloi, ja vuri dhe në dukje, ajo nuk e priste këtë gjë, sepse e pashu u vu dhe në siklet. Po do të më pëlqente shumë që të riktheheshim, e kam kërkuar edhe në YouTube. Neda duhet të ketë diçka parasysh. Neda kur ka qenë lojtare e Big Brotherit, ka qenë një nga lojtaret në thojza, lojtaret, jo njeriu, ta theksoj, lojtaret, ka qenë nga lojtaret më të urryera që ka pasur Big Brother ndonjëherë. Unë mbaj mend fan klubi ku ka qenë i ftuar Neda dhe ka qenë opinionist Olti Curri, ka qenë fan klubi më i ndjekur ndonjëherë. Ku Neda i vajti Olti Currit me dhurat një libër dhe Olti Curri i vajti me dhurat një shampo dhe i tha: Në qoftë se ti më jep libër për të lexuar, unë po të jap një shampo për të larë." Kështu që Neda këtë gjë s'duhet ta harroj dhe duhet të mos bëj sikur të shkuarën e saj e ka fshirë me gomë, siç të gjithë ne që nuk e fshim dot të shkuarën tonë. Kështu që ato që Neda ka lënë pas është një gjë që është e dim të tërë pak a shumë, kush e ka jetuar atë kohë, kush e ka parë atë Big Brother. Neda ka qenë një nga personazhet më acaruse dhe më të urryera në historinë e Big Brotherit, të paktën për sa i përket Big Brotherave jo VIP. Se pastaj ja mori Olta kthes. A mendojnë që prime që kanë ngelur, pra kohë që kanë ngelur, do ketë një reflektim nga Jo, Neda? nuk në qoftë se do të kishte, atëherë ajo do ta vërtetonte katër ciprish, pastaj që pas ka pasur diçka personale. Diçka personale. Kam përshtypjen që ajo do ta vazhdojë këtë sikur është pjesë e opinionit të saj, pavarësisht se tashmë dihet shumë qartë që A nuk del që është personale në momentin që për çdo prime ti je kundër një Po ajo personi? ka qenë për çdo prime kundër. Ajo në asnjë prime nuk ka qenë pro Rozanës. Edhe atëherë kur Rozana ka pasur të drejtë. Ajo kur arriti dhe mohoi dhe faktin që Rozana i ka ndenjur pranë Eglit e ka këshilluar, kur arriti bëri dhe atë dhe tha që shiko, ti e ke shfrytëzuar Eglin apo ti ke shfrytëzuar Livia, pa lidhje fare. Kur arriti ka thënë edhe këto, nga Neda tashmë unë çan nuk pres, kështu që nuk është se më bën përshtypje. Madje unë po them, në qoftë se ajo tërhiqet, atëherë do të më bëj përshtypje, sepse atëherë do ta vërtetoj tamam që ato gjëra çfarë Rozana ka thënë janë të vërteta. Kështu që më mirë tha, të thatit mos e ngacmo sepse vjen erë. Ato mesazhe nuk janë rikthyer nga produksioni, kam përshtypjen se ato mesazhe janë rikthyer nga Neda për të vërtetuar mbase atë që çfarë demek sipas saj, ajo që neve kemi thënë përpara, më duket 2 javësh e kemi thënë bashkë, që ne i kemi pasur ato mesazhe, kur s'kemi dashur që t'i bëjmë publike, nuk kishim se t'u bënim publike. Kushdo që ka qenë në Big Brother duhet marrë parasysh diçka, ka një fanbase të njerëzve që e duan, ka një fanbase të njerëzve që nuk e duan. Të gjithë shprehemi në formën tonë, në format tona nga më të ndryshmet. Ajo fjala e të të shtyp me makinë është një gjë humoristike ku ne të gjithë qeshim, se sa herë e themi neve brenda ditës këtë gjë, për shembull për një nga lojtarët çfarë të them, ja po të marr Aldon, po ta kisha unë Aldon jashtë, thoja me vete, më dali përpara do ta shtypja. Fjala që bie nga thojza. Kemi pasur brenda në Big Brother njerëz që kanë thënë, Kur ka qenë Big Brother i Luizit, ke pas Amo Zaharin dhe Dea Michel, që ishte finaliste dhe ka thënë brenda në spektaklin e Big Brotherit bashkë me Kristin, finalistin tjetër, që ky e meriton ta marrësh, ta lidhësh, ta zhveshësh, ta lidhësh pas një peme në mal dhe ta djegësh. Do më thënë, këto janë disa deklarata, është një lloj humori i zi, i shëmtuar patjetër, por që jo se kjo me të vërtetë të bën dëm. Reagimi që ka ardhur aty ka qenë si pasojë e asaj që Neda ka dashur që të përcjell. Nuk ka qenë produksioni, për mendimin tim ka qenë Neda. Neda i hapi varrin vetes me atë, bëri një autogol të papar, pati një lloj kundërreagimi, ajo priste të ndodhte e kundërta, e kuptoi që e shkeli, e kuptoi që në gjuhën popullore neve do të thonim e dhjeu, dhe i doli çdo gjë kundra. I ka dalë çdo gjë kundra. Neda tashmë është po paragjykohet shumë, po sulmohet shumë realisht, është një njeri që sado që u mundua Demek të tregonte gjatë prime që shiko, unë nuk është se po mbaj, nuk po mbaj anën e Rozit, po unë po them të vërtetën, ne e pam gjatë prime të kaluar, ajo la kokrën e namit duke vazhduar po të njëjtin stil edhe atëherë kur Rozana kishte drejtë, ajo thoshte: "Jo, ti s'ke drejt, ti prapë e ke gabim." Me gjithë dashamirësinë e Rozanës që i tha: "Mund të më komentosh sa të duash, por atëherë kur unë kam drejt, kam drejt minimalisht, edhe po se the, po të paktën hesht." Elton, një diskutim që vazhdon të jetë akoma dhe ngjan sikur është një deja vu e Big Brother të kaluar mes Julit dhe Eglës, mes Rozanës dhe Laertit, që në Jo, nuk kanë asë edhe një lloj Jo, në ngjashmërie. kuptimin e Unë bashkëpunimit. në Se kote në fund, qoftë se fal do të vija në qoftë se do të vija në peshore midis Julit edhe Eglës, këtë herë do vija Gertën edhe Rozanën, po jo Laertin. Laerti është treguar shumë i kujdesshëm, ëh, Big Brotherin e vjetshëm kemi pasur sharje të tipit shterp, mizerje, Jo, më klere, shumë, më maskarat, shumë në fakt e e kisha të gjitha këto. E kisha te pjesa që po themi që ata u thanë që ne s'njihemi, s'kemi bërë kështu dhe doli një skeç që ishin Jo, bërë jo se nuk njihen, jo, dëgjoj. Ndërkohë që këtu ka dalë një foto, në fakt, kote nuk e di e ke vënë re në Po rrjete, që patjetër, e kam është edhe unë atë foto, është po, foto, është është mamaja e Laerti, Laertit, është motra e Laertit, është Laerti, është dhe prifti, kur kanë marrë çmimin që kanë qenë kish dhe është një histori që Rozana e ka rrëfyer brenda shtëpisë së Big Brotherit. Jo, dhe ndërkohë që tha ajo, as madje as një kafe s'kemi pirë bashkë. Jo, atë e ka thënë Rozana kur Laerti ka marrë çmim, që ka ardhur motra e Laertit nga jashtë, ka ardhur mamaja, i njoh personalisht, kemi vajtur edhe në kish, e ke në prime kur bëhet fjalë për kafet. Janë tre prime që flitet për kafet, se sa kafe ka pirë Rozana me Laertin, të këshilloj ta shohësh, është një prime ku Rozana e deklaron shumë qartë që kur familjarët një herë, madje kam qenë thotë dhe me familjarët e Laertit, në kish, te kisha ku Laerti shkon, sepse Laerti frekuenton kishën në Elbasan, tek ai zotëria që nuk i mbaj më emrin tash, nëse pak rëndësi ka, Nikoll Xhufka, po, se nuk po më kujtoheshe, e ka deklaruar këtë, e ka thënë dhe këtë e ka thënë madje ka qenë prime se tani po më kujtohet kur Laerti ka lexuar letrën e së motrës. Ky ka qenë. Për sa i përket një marrëveshje që këta thonë, me lejën edhe të familjes së Rozanës, me lejën edhe të Andetës, unë po ju a them sot juve këtu, mbase edhe për herë të parë, Rozanën ne e kemi çuar në hotel, unë, Andeta dhe Loreni, djali xhaxhai të Rozanës. Nuk ka pasur asnjë lloj komunikimi me Laertin. Laerti ka tentuar të komunikojë me Rozanën, Rozana e ka dhënë telefonin Andetës, Andeta i ka thënë ende nuk e kemi vendosur, një ditë më vonë kanë hyrë në hotel, nuk kanë pasur, është tentuar nga mbase nga ana e Laertit për të diskutuar, për të folur, mbase për të bërë një strategji, e paragjykoj mbase në këtë rast, por jo, nuk është e vërtetë që të ketë pasur as edhe një lloj komunikimi njëri me tjetrin për të pasur strategji, për të bërë një lojë së bashku dhe duhet dini edhe diçka tjetër, çdo lloj strategjie në shtëpinë e Big Brotherit nuk të zgjat më tepër se një javë.